Hoxh, do më thonë dhikri mëngjesit, e folin sa bojnë, në gjami, ullësh, do më thonë e sosket, e banë dhikri në mëngjesit, edhe ma të regohet ditin, këmë dëgju, do më thonë shpërlimi sa një hëzë dhe një umre i plotë. A, po, kështu është, kush e falë namazin e sabat me gjemat në gjami, e pastaj ullë dhe nuk levis, dhe përmenë Allahu deri sa të lindje dhe, po. Pastaj i falë dy rëqat, Allah i madhëruar ka për t'ja shkrujt, apo ka për t'ja konsideruar si me kry një haq dhe një umre të plot, të plot, të plot. Allahu Akbar, shumë shpërlimi madhë. Normal, shumë i madhë. Me katë vepër, të është ne këna prasysh konsiderat haqë. Shpërlimi është, sikur kur këthej është pa gjunaj, apo? Shpërlimi i haqët. E ka, qatë kuptim e ka, vetëm se dhanë një preshtim, jo që ki kry haqë numërën. Shpërblimin e merë ketë ato, me shpërlime, me kompenzime, me fale, me amnesti, po. Mega shpërblim. Ku qëndron pojenta këtu, aja urtësia, po filozofia? Kësi adit e ka të shumë ta? Allah i madhëru është, madhëru shumë ka shumë mirësi, dhe ka shumë begati, dhe ka shumë fisnikri dhe bujarit madhe. Edhe këta Allah i madhëruar e manifeston në forma dhe mënyrët të ndryshme. Kur kërkon për robit diçka, edhe nuk mund me bo, kalon hapësirë tjera. Duke ditë Allah se robi ka mundësi të kufizume, nuk mund me bo. Disa dhurime janë me paga dhe janë edhe duhet më konë prezent. E tash, duke ditë se ki nuk ka mundësi, Allah i ka bo alternativë shumë. I varfrit, nuk mund me shku në haq. Ti s'mush me shku në haq, po. Ti mund është nëse fa namazin, me gjemat, rreti, edhe e përmenë Allah, ndër sa të linë njëdhe, edhe shkojnë ato disa minuta, 15 minuta, i falë dyre qatë, i kishë përlim e njëtë. Gjithmonë Allah ka dhënë alternativa, nuk është bashkë kështu në të kupimi, vetëm fix, edhe nuk pranon që tërsen. Edhe ka shumë në hadithet pejgamberit kësi forma. Kështu ka thënë dyre Allahit. Kush e lexon surën Kul huwallahu ahad, e ka shpërlimin si hatme, me paketë Kuranin. Kishë farë forme. Kush ka pare dhe e pajis një luftar për me luftu në rrugën Allahot, për kauzën fetare, për kauzën e vendit dhe poplit vetë, e ka shpërblimin si me pasin ati. Këshire, këshire, këto nuk janë rësish këto. Këshire, këto vetëm të banë me dije se nuk mujte, ka forma dhe mënyra qera, si pas mundësive. Shembol, disa presave nuk morën pjesë në luftën e Tebukit. Edhe këshin arsujet justifikin pranushëm, këshin pleqerit në shtëpi, këshin gradhe dhe mbit. Ama zemre ju qante, e i durgurë Allahot për mësme upë shprejsen mjak putë tyve, kur shkojt gjenë e te bukë, ju thatë ju e të pranishme. Këtu janë disa njerës se nuk janë pranishme këtu, mi po janë pranishme me shpit ka thonë. Nuk i nahejtë zë një lugin, ato ishin meneve, nuk i nahejtë zë një mal, është meneve, i ka pengur arsuja me së vabë është njetë. Se këtë qëllimin e ka pas fisnik dhe të pastar, i ka mungu vetëm mënyra dhe manifestimi, po ajo s'ka mujt për arsujit të shumë ta. Edhe Allah o i ka konsiderat të gjana, edhe ka shujt njësaj si me pasin ati. Edhe kjo, edhe normal së është mund nuk edhe let, se let është rrën është muqu me forsabajnë, po ti lesi ki që forsabajnë, po për qëndronët ati në gjami, pe përmenë Allah një 10-20 minuta, pas edhe i për falë dyre qatë, është një gjatë veti, është një hasht veti, edhe ka kështë problem madhë. Gjithmonë, ja për shembull, ai që nuk ka mundësi me shku në haç, sa është kohë një kosta e madhe 6-7 euro. Po asha ka thënë durgur Allahut, ka dhënë formë tjetër. Kush ka mundësi me thër kurban ditën e bajramit dhe nuk thër kurban, mos i afrohet xhamis. Tash nuk i 6000 euro me shku në haç, ama ke 150 euro me thër kurban. Nuk mundesh atë nivel marrit, ka dhe nivele të vogla. Edhe jo rastesh ato 10 ditë e Dhul Hijhes, po thuj se kanë shpërlimin se vapin si me qenë në haç atje. Se me pas pare, ti se kishe lënë këtu me nejtë, kishe shkua tje. Edhe kjo është këtë shpërlim dhe këtë se vapë, duke mos e u shprejseve, ata që janë të vapër, nuk kanë mundësi me shku në haqë, ka dhe për ty haqji. Edhe për ty ka umre, nëse e banë këtë vejpër në vazhdimësi dhe nuk e shkëput asë njerë. O është vlejë dhe pe shumë më rëndësishmë. Se e di ka me pas piti nga motra, dhe më thonë, motra muslimon e falë në shpi sabahun, edhe në qatë ven rri, banë dhikër njerës atë linë dhe djeli, pasit linë djeli i falë dyre qate, pas dyre qateve, e ka shpërblimi si një haqë, numre të plot, të plot, të plot, edhe për motër në është kjo. Se kjo ka preshtim, se kjo nuk lihot, nuk është e preferushme në falë namazin me gjemat në gjami, në atë ven ku e banë, qa ty, e ka shpërblimi edhe vlenë edhe për vajë, edhe për gratë, edhe për femnat të shtëpije që e falë.
Allah të shpëlbojë. Po, edhe në vend në Prishtinë duke qenë, nuk e ka pas qëllim bashkë ai vendi ku është nal, nëse ka lëviz, po në xhami ka qëllimin, nëse ka fol namazin dhe ka përmend Allahun, edhe her pas her ka lëviz, nuk prish punë, nëse lëvizesh në nëmbrëdhën edhe suazat e xhamisë, hinë edhe kjo problem. Nuk ka as bash deses në kuptimin ke falës ka lëviz. Ka lëviz, po nuk ka dal nga xhamia. Edhe nëse ka lëviz ka qarkullu ka qenë nën orbitën e po mbrëdhën e xhamisë. Shumë me kish problem dhe me kët vlerë.